Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë pjesë të dytë të Adysot, siç e theksuam edhe në fillim të këtij edicioni, të gjithë sytë pra të shqiptarisë janë mbrëmjen e sotme në Prishtinë, atje ku në orën 20:45 Kosova ka takim me historinë. 90 minutat e fundit për të prerë një bilet për të parë në histori, pra për në botrorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kanadas dhe Meksikës. Në orën 20:45 përballë Turqisë, emrave të mëdhenj si Çalhanoğlu, Yildiz apo Arda Güler. A do të kualifikohet, a do të presi për të parë në histori biletën Kosova? Do të lidhemi tani në këto momente me Prishtinën, atje ku na pret kolegu ynë i A2 CNN, pra është Ideal Gola. Ideal, të përshëndes, do të flasim gjatë pra në këtë prak ndeshje, por fillimisht do dua të di si është atmosfera, në këto orë të fundit përballë kësaj sfide finale kundër Turqisë. Di që ka pas me mira kërkesa pra për bileta, flitet deri në 500.000 kërkesa për ndeshjen e sotme pra në Fadil Vokri, po ashtu kemi dëgjuar që edhe kombëtarja turke nuk ka fjetur dot për shkak të fishekzjarreve pafund gjatë natës, pikërisht nga tifozët e Kosovës. Është e vërtetë, ka emocione të mëdha siç të gjithë mund ta dinë për ndeshjen e sotme. Është vërtet një moment që mund të shkruaj historinë dhe mund të jap ndoshta Kosovës shumë më tepër se sa një sukses sportiv. Sa i përket biletave, është shumë e vërtetë që ka pasur një interesim të jashtëzakonshëm, sidomos ky interesim pas ndeshjes me Slovakinë, le të themi u shumë fishua, por Federata e Futbollit që me kohë ka thënë që biletat tashmë janë shitur të gjitha, kujtoj që edhe kapaciteti stadiumit Fadil Vokri është relativisht i ulët, pra 13.000 persona mund të hyjnë, hiq këtu pjesën mbi 3.000 që i takojnë tifozëve miq, ndërsa për të rezervuar për tifozët e Kosovës kanë qenë rreth 10.000, edhe një pjesë e tyre siç do zakoni që Federata kujdeset tua kaloj bashkëpunëtorëve dhe atyre që mbështesin ekipin, pra për shkak të interesimit të madh nuk ka pasur dhe nuk ka vende në Fadil Vokri, edhe pse edhe në tregun e zi janë shitur bileta me çmime marramendse, pasi dëshira ka qenë shumë e madhe për të qenë në stadium në këtë ndeshje më të rëndësishme të Kosovës që nga pranimi i saj në UEFA dhe FIFA dhe në historikun e gjithë kombëtarës. Ndërsa sa i përket asaj që ka ndodhur në orët e vona, pranë hotelit ku po qëndrojnë lojtarët e kombëtarës turke, ka pasur një shfaqje me fishekzjarre nga tifozët, të cilët siç rëndom ndodh edhe kudo tjetër, por që në një farë forme t'i prishet qetësia ekipit mik, në mënyrë që të mos jenë shumë të pushuar kur të vi ora e ndeshjes, pa ka pasur fishekzjarre pranë hotelit ku ata po qëndronin. Qartë. Do doja të dija, me që përmendet tregun e zi, nëse ke ndonjë shifër sa ka shkuar bileta, dhe pyetja tjetër e radhës është këta tifozë pra që kanë dëshirë të zjarë të jenë në stadium, si do ta shohin ndeshjen këta që nuk kanë arritur të gjejnë bilet, pra ka organizuar federata, të shikojmë mbrapa teje, shikoj dhe ekran gjigant, ka organizuar federata në Prishtinë por edhe në qytete të tjera, apo edhe bashkitë për ta parë në mënyrë të organizuar të ndeshje? Sa përket çmimit biletave, nga informacionet që kemi siguruar, ka shkuar deri 1.200 euro një bilet për ndeshjen e sotme, të cilat janë blerë në tregun e zi. Kujtoj se çmimet kanë qenë relativisht të ulta, pra ka qenë 20 deri në 50 euro nëse ke pasur fatin ta blesh direkt nga Federata, ndërsa kanë shkuar deri në 1.200 euro në tregun e zi, nga informacionet që i posedojmë ne.
Ndërsa për të gjithë ata që nuk kanë një bilet, patjetër që do të ketë fan zone, do të jenë 3 të tilla vetëm në kryeqytet këtu në Prishtinë. Një është këtu pikërisht ku jam unë tani në sheshin Zahir Pajaziti. Këtu festa do të fillojë që nga ora 12, pra diçka më pak se 1 orë, ndërsa në 2 pika tjera, një në sheshin Skenderbeu dhe një tek Pallati i Rinisë ose tek monumenti Newborn, siç njihet gjerësisht, nga ora 16 aty do të fillojë festa. Po do të ketë në secilën komunë të Kosovës hapësira të organizuara për të parë ndeshjen. Janë kujdesur më shumë komunat me organizimin e tyre që në sheshet kryesore të mund të ndiqet ndeshja dhe të kenë mundësi që të gjithë ata që qytetarë që duan të jenë në Prishtinë por nuk i kanë mundësi ta shohin të paktën në qytetet e tyre. Pra do të jetë, le të themi, një festë dhe një mundësi për të parë këtë ndeshje gjithandej Kosovës, pavarësisht se ku gjenden tifozët. Qartë, le të kalojmë më në detaje tashmë. Ideal, besoj se e ke ndjekur skuadrën këto ditë, si paraqitet gjendja e skuadrës së Kosovës përveç dëmtimeve, a ka pasur ndonjë problem tjetër? Me sa di, deri në këto momente janë 2 dëmtimet të kapitenit Rahmani, por edhe të mesfushorit të talentuar të Ofenheimit Abdullahu. A ka shpresa për këta të dy, në mos të dy njëri të jetë pra në formacion, dhe çfarë kanë thënë pra në konferencën e fundit për shtyp si Franco Foda, por edhe trajneri, edhe kapiteni legjendar Muriqi, dhe çfarë thuhet edhe në kampin kundërshtar pra të Turqisë me trajnerin Vincenzo Montella? Po, nga kampi i Kosovës nuk janë raportuar për të tjera, le të themi, dëmtime ose dyshime. Kapiteni Rahmani ka qenë një mungesë pothuajse, po ka qenë rëndësishme, por në ndeshjet e fundit të zhvilluara nga kombëtarja e Kosovës, megjithatë ndoshta mungesa e tij është vënë re në disa momente, ndoshta sidomos edhe në ndeshjen e Slovakisë për disa gola lehtë të pësuar, pasi ai ka qenë lideri që, le të themi, organizon edhe prapavijen tek kombëtarja e Kosovës. Sigurisht ai ka kërkuar një leje që të jetë i pranishëm të paktën me shokët e skuadrës nga Napoli, që në mënyrë që të jetë sonte në stadium dhe në dhomat e zhveshjes si një kapiten për të dhënë mbështetje atyre, edhe pse në fushë po ka qenë rëndësishëm është edhe Vedat Muriqi, që, le të themi, ka luajtur rolin mjaft mirë të një kapiteni për të mbajtur gjithë ekipin e bashkuar. Gjithashtu ka qenë mungesë e rëndësishme Abdullahu, por ata, le të themi, që kanë zëvendësuar, kanë bërë gjithashtu një punë të mirë në pjesën e mesfushës. Sa i përket deklaratave, gjithmonë ka pasur nga trajneri Foda një qetësi, sigurisht nuk është përfshirë ndoshta në emocionet, e ka edhe për detyrë të menaxhojë gjithë këto pritje që tashmë janë krijuar për ekipin. Ka thënë që kanë punuar mjaftueshëm, janë munduar që të përmirësojnë edhe lojën e vet dhe ato gabime që janë parë sidomos në mbrojtje, dhe tashmë, le të themi, presin që të bëjnë maksimumin lojtarët në fushë. Nga ana tjetër edhe Muriqi ka deklaruar që kuptojnë shumë mirë peshën që ka ndeshja e sotme dhe që duan dhe që do të jetë gjithashtu ky rezultat do të jetë ose edhe në historinë e vet të vendit në një nga ngjarjet më të rëndësishme që pas pavarësisë shtetit të Kosovës. Pra, le të themi që edhe lojtarët dhe stafi teknik janë shumë të vetëdijshëm se çfarë mund të arrijnë dhe çfarë, le të themi, do të mund t'i japin vetë shtetit të Kosovës një mundësi për t'u prezantuar në arenën ndërkombëtare, pasi deshëm mes deshëm edhe çështjet politike ndonjëherë përfshihen, por që ne fatmirësisht kemi pasur suksese në sport, në muzikë dhe kemi arritur ta prezantojmë veten para botës, dhe sigurisht edhe kombëtarja në një botëror do të ishte gjithashtu një ndihmë shumë e madhe për të prezantuar vetë shtetin e Kosovës. Nëse ke informacione, cili ka qenë deklarata e Vincenzo Montellës, trajnerit italian të Turqisë?
Montella ka treguar dhe ka folur edhe për rrugtimin e kombëtares së tij, vetëdijshëm që ai ka gjithashtu një peshë të madhe dhe një përgjegjësi të madhe për ta rikthyer Turqinë në skenën më të madhe të futbollit botror. Ai ka shprehur krenarinë e rrugtimit të kombëtares së tij, ka thënë që ndjet po kaq krenar për futbollistët e tij që kanë dhënë maksimumin dhe që kanë arritur deri në këtë pikë. Ka shprehur gjithashtu le të themi respektin për Kosovën, por normalisht sikurse një kombëtare si Turqia, një niveli me ata lojtar yje që ka dhe me një vlerë shumë të madhe mbi 500 milion euro në përbërjen e saj, sigurisht ka ardhur këtu për të marrë një rezultat pozitiv, një fitore që do ta rikthente atë në Kupën e Botës dhe do ta çonte në Shtetet e Bashkuara në botrorin që do të mbahet pas disa muajsh. Mirë, le të ndjekim se çfarë tha më konkretisht Vincenzo Montella, trajneri i kombëtares turke, për të rikthyer përsëri në bisedë së bashku Ideal. Kosovo è arrivato a questa finale con grande merito. Kosova me plot merit ka ardhur deri këtu. Nesër besoj, të martën besoj do të jetë një finale e madhe, cila do të qoftë rezultati i ndeshjes me Kosovën. Mendimet e mia për lojtarët e mi nuk do të ndryshojnë kurrë, nuk do të ndroja për asgjë. Presioni do të jetë i pranishëm në ndeshje të tilla, por mbetem i optimist për paraqitjen e ekipit. Është një finale e madhe, do të ketë presion, por do ta kalojmë. Ata kanë bërë një rrugtim të jashtëzakonshëm, kanë entuziazmuar tifozët turq dhe kanë treguar krenarin në fush. Ata e kanë bashkuar një vend me zemrën dhe mënyrën e tyre të lojës. Mesazhi im është ky: luani me zemrën të lehtë, do të jetë një ndeshje lufte. Luani me cilësinë tuaj. Nëse argëtoni, gjithçka bëhet më e lehtë. Kemi dëgjuar pikërisht trajnerin italian të Turqisë Vincenzo Montella. Do të vazhdojmë pikërisht të diskutojmë me kolegun nga Prishtina, kolegun e A2 CNN Ideal Gola, pikërisht për sfidën historike të ditës sotme, ku Kosova është një hap larg ëndrës për në botror. Pra, dhe do doja të pyesja nga ajo që ke parë, nga analizat, por dhe nga informacionet e tua Ideal. Do të kemi ndonjë ndryshim në formacionin e Kosovës në mbrëmjen e sotme, apo do të jetë pothuajse i njëjti formacion si ai përballë Slovakisë? Ndosë Foda nuk ka dhënë shumë sinjale nga ato pak stërvitje, minuta të hapura që ka pasur kombëtarja e Kosovës që nga rikthimi nga Slovakia. Megjithatë nuk pritet të ketë ndonjë ndryshim të madh. Sigurisht pikpyetja më e madhe mbetet e Don Zhegrova, si ylli i skuadrës, që në mungesë të minutave me Juventusin nuk ka pasur shumë mundësi as me Kosovën. Me Slovakinë ka qenë një ndeshje ndoshta më shumë fizike, gjë që edhe Foda mund të ketë qenë i detyruar që ta ul në stol. Megjithatë me Turqinë nuk pritet një lojë aq fizike sa kundërshtari është, pasi ka qenë Slovakia, pra mund të jetë më shumë teknike, pasi edhe cilësia e Turqisë ose pikat e saj më të forta janë pikërisht ana teknike. Por pritet nëse mund të ketë një vend në formacion titullar për Zhegrovën, apo disa minuta, duke qenë se nuk ishte aktivizuar, por sigurisht kjo duhet të bëhet duke pasur parasysh që të mbulohen edhe hapësirat e mundshme që mund të krijojë edhe aktivizimi i tij sigurisht në repartin e mbrojtjes. Pra vetëm ndoshta pikpyetje është nëse Zhegrova do të jetë në formacion titullar ose jo, apo do t'i besohet së njëjtës skemë siç ishte ndaj Slovakisë. Ndërkohë kalojmë në kampin kundërshtar, ku ylli i Turqisë në ndeshjen gjysmë finale të play-offit përballë Rumanisë ishte Hakan Çalhanoğlu, por ka pasur një dëmtim në fakt. A ke informacione, vazhdon të jetë në dyshim për ndeshjen e sotme, apo do të jetë pikërisht nga minuta e parë? Se duket kemi një problem, jam duke folur pikërisht me kolegun nga Prishtina. Besoj se është rikthyer përsëri, pra më dëgjon